Dërsa pot në ave kolesterol i mirë, HDL-ja, pot a quem 75, 80, 90, e kështu me radhë, nuk është mirë, edhe kjo është një gjë e keqe. Pra, mi disa duhet të jetë kufiri. Mi shplan të gjitha yndyrnat dhe më holon atë arterie. Arteriet kanë tre shtresa, po në veçanti shtresa e brendshme e saj, fillon që të dobësohet. E holon arterien dhe kryon pra, duhet të mbajmë këto vlerat normale. E kuptova. Ndërsa për trigliceridet, kur ky trigliceridi është në vlerë më shumë se 150 mg për decilitër, detyrimisht që na krijon këto plagzat, siç e shohim këtu në figurë. Pra, nuk do të mendojmë që shiko, kjo arterie në këtë segment të saj detyrimisht do të krijoj plagza. Jo. Ku të ngjiten ato VLDL-ja, ai si pluhur lipidi, ku të ngjitet në këtë murin? Ja, këtu ka filluar aty në atë pjesën, çfarë ka ndodhur? Janë afruar aq shumë ato plagzat arteriosklerotike, sa është ngushtuar hapësira dhe mjafton që një grup, për shembull 5-6 nga këto, vin këtu mbyllet dhe këtu krijohet një tromb. Po. Pra, kjo si thua, na ka çuar në një sëmundje që pa diskutim jemi tek ndonjë insult cerebral, ose tek ndonjë shqetësime të tjera që jep ndryshimi i ekuilibrit, ose edhe ndonjë infarkt të miokardit. Pra, kjo pa kujdesi, detyrimisht na ka çuar në një sëmundje shumë të rrezikshme që nga një herë mund të jetë edhe e pasgjithshme. Tashi, kur do ta kapim sëmundjen? Po, pra, si ta kuptojmë, kur është në këtë fazën, për shembull, kjo është shumë, ka përparuar sëmundja. Ka përparuar, po si ta kuptojmë çfarë shenjash kemi në trup? Cilat janë simptoma që na jep kolesterolin në organizëm? Shpeshherë të fshehura. Të gjithë meshkujt mbi moshën 40 vjeçe është mirë që të bëjnë një analizë të gjakut. Të gjitha femrat mbi moshën 45 vjeçe është mirë të bëjnë të kontrollojnë.